18 institucionet arsimit në nëndvjeçare të mesëm kanë hapur dyert për vitin e ri mësimor 2021-2022 në Gjirokastër e Libohov, të cilat kanë pritur 3732 nxënës. Në çdo shkollë, u shtruar miseardhja nxënësve që ulen për herë të parë në bankat e shkollës. Jam shumë gëzuar që erdha në shkollë. Po lulet për ku ikje? Për mësuesen. Unë të mësoj shumë e të një nxënëse mirë. Ti në çfarë klase je sot? Të parën. Si ndihesh sot që erdhe në shkollë? Shumë mirë. Edhe jam shumë e lumtur që erdha në klasë të parë dhe do mësoj shumë. Po na jam në klasë të parë. Jam më gëzuar. Edhe më zi po prisja që të vija. Më bëmë nxënë si mirë. Në qa klasë e vjenë sot ti? Në klasë të parë. Dhe si ndihesh këtu? Shumë mirë. Shumë mirë. Pëlqen tani që je në shkollë? Po, do mësoj, do zë shokë të ri. Ne undalëm në shkollën më të madhe të qytetit Kotohoxhi, ku pjesë e ceremonisë u bën edhe kryetari bashkisë Flamur Golemi dhe drejtoresha e arsimit Albana Hasanaj. Këtë ditë të parë të shkollës edhe nisjes së procesit mësimor, së bashku me drejtoreshën e arsimit, së bashku me drejtoreshën e arsimit në bashkinë Gjirokastër, ditë së bashku, ne do vazhdojmë të mbështesim dhe suportojmë gjithë institucionet arsimore, sepse në fakt çdo investim i hedhur në shkollë, në arsim, nuk është investim që kthehet kot, po përkundrazi. Kthehet pas për gjithë ne, brezat dhe për qytetin tonë. Edhe një herë faleminderit, faleminderit drejtor, faleminderit gjithë stafit akademik, jo vetëm të dhe mësuesve, jo vetëm të shkollës Kotohoxhi, por gjithë mësuesve dhe mësuesit e bashkisë Gjirokastër, sepse vërtet në këtë situatë, pavarësisht vaksinimit dhe situatës shumë verë më të përmirësuar se vitin e kaluar, për ne të gjithë prioritet do jetë shëndeti i fëmijëve. Përveç se arsimit, ne u kemi falur fëmijët, u kemi falur dritën e syve, kështu që të lutem, ju lutem gjithë së bashku për shëndetin e fëmijëve tanë. Edhe njerë, suksese, vitë mbarë për të gjithë. Ju jeni pjesa e familjes tonë të madhe tashmë. Dhe unë ju siguroj që ne do të jemi bashkë në një rrugëtim të gjatë. Askush nuk po thotë që nuk do të jetë i vështirë, por ju siguroj që ne, mësuesit, prindrit, do të jemi bashkë për t'ju lehtësuar gjithë rrugëtimin. Kjo shkolla do të jetë tashmë shtëpia juaj e dytë. Mos t'ju trëmbin këto mure. Janë mure, të vetmet mure që dhurojnë liri. Atje mes librave, mes rreshtave, ju do të shijoni malin, do të shijoni detin, do të freskojeni me ujë burimi, shpesh herë edhe do të lëndoheni, po jam e sigurt që mësueset tuaja do t'ju japin dorën për t'ju ringritur dhe për t'u bërë akoma më të fuqishëm. Suksese. Çështja juaj ka më shumë shkëlqim. Kështu që merrni flatrat, merrni krahët dhe nisni rrugën e bukur të dijes. Ju faleminderit që zgjodhët shkollën nëndjeshare Kotohoxhi për të regjistruar fëmijët tuaj në klasën e parë. Ju siguroj se kjo shkollë ka një staf të mirë trajnuar nga ana profesionale, por edhe nga ana edukimit të nxënësve si fëmijë. Këtë vit shkollor, shkolla ka siguruar të gjitha protokollet e sigurisë për të zhvilluar mësimin normalisht në kushtet e COVID-19. Gjithashtu janë marrë të gjitha masat për të vazhduar normalisht procesin mësimor. Për këtë vit mësimor, klasat e para do të frekuentohen nga 298 nxënës.